Mirë, përshëndetje Ministri së Bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirë në fleshtë informativ të orës 8, ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Një strategji e re për sigurinë kombëtare, hartuar me orientimin e NATO-s dhe Bashkimit Evropian, është miratuar në Komisionin e Jashtëm dhe do të zbatohet deri në vitin 2028. Situata e re geopolitike dikton shtim të masave dhe kapaciteteve. Fokus i veçant i kushtohet edhe sigurisë kibernetike. Një ditë triumfi e cilësoi kryeministri Rama, firmosin e marrëveshjes me Italinë për pensionet. Rama tha se vetëm në qeverisjen e tij janë firmosur marrëveshje me 16 shtete, ndërsa 25 vite më parë vetëm një. Ai sqaroi se pa Giorgia Melonin kjo marrëveshje thjesht nuk do të ishte realizuar. Socialistët kanë kaluar në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë ndryshimet në ligj për rikthimin online të lojrave të fatit për të basteve sportive, teksa të njëjtën pritet votimi në seancë plenare. Ligjin e abstenoi deputeti Erjon Braçi, i cili shprehu shumë rezerva. Pas kaosit në seancë plenare, rithemelimi dhe grupi gazmend Bardhit blokuan punën e Komisionit Reformës Zgjedhore. Deputetët u përplasën me gardën, ndërsa tentuan të futeshin edhe deputet përjashtuar. PD dhe PS kalojnë online seancën dëgjimore me shoqërinë civile të premten në orën 10. Katër fishohen denoncimet e fëmijëve gjatë vitit 2023 për një nga format e dhunës verbale në rrjetet sociale. Koordinatori kombëtar për sigurinë kibernetike thotë se u regjistruan 80 denoncime nga fëmijët, kryesisht për bullizim përmes TikTokut. Presidenti Aleksandar Vučić tha se dikush është duke punuar thellësisht për të bërë presion mbi popullin serb në Kosovë. Europianët dhe Amerikanët nuk duan destabilitet në këtë moment dhe kurti po ngutet për shumë arsye, tha Vučić, duke i referuar heqjes së dinarit serb. Leverkusen fiton 3-2 vetëm në minutën e 90 ndaj Stuttgartit dhe kualifikohet për në gjysmë finale të Kupës së Gjermanisë. Sot luhet edhe çifti fundit çerek finalist Saarbrücken Borussia Mönchengladbach. Përveç Leverkusen në gjysmë finale, janë kualifikuar edhe Fortuna Düsseldorf e Kaiserslautern.